Përfaqësuesit e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor janë takuar të premten në një konferencë rajonale në Shkup për të diskutuar rreth qasjes së përbashkët drejt reformave të nevojshme në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Zëvendës Ministri i Integrimit në Shqipëri, Gentian Elezi, tha se sfidat e vendeve të Ballkanit Perëndimor në procesin e integrimit në BE janë shumë të ngjashme dhe bazohen në tre shtylla kryesore: funksionimi i shtetit të së drejtës, qeverisja ekonomike dhe reformimi i administratës publike. Në rastin e Shqipërisë, ne aktualisht sfidën kryesore kemi reformën sistemin e drejtësisë dhe së shpejti besojmë do miratojmë paketën dhe strategjinë e cila mundëson reformën në këtë sistem dhe më pas mundëson edhe hapjen e negociatave për Shqipërinë. Zyrtarë të lartë të Maqedonisë, Shqipërisë, Kosovës, Serbisë, Malit të Zi dhe Bosnjë-Hercegovinës për herë të parë kanë diskutuar bashkërisht rreth strategjisë së zgjerimit të BE-s dhe kanë analizuar vërejtjet dhe rekomandimet e Komisionit Evropian. Konferenca e sotme është një iniciativë e cila fillon në Shkup dhe ka të bëjë me diskutimin lidhur me raportin e progresit dhe strategjinë e zgjerimit. Qëllimi është të ndrojmë përvojat lidhur me procesin e reformave dhe të jemi sa më efektiv në këtë proces. Pjesëmarrësit në konferencën e Shkupit vlerësuan se alternativa e integrimit në Bashkimin Evropian është më e mira për gjithë vendet e rajonit. Në këtë kuadër ata paralajmëruan se do të takohen përsëri gjatë vitit për të shkëmbyer mes vete përvoja rreth plotësimit të kritereve të nevojshme për antarësim. Riad Murati, Top Channel, Shkup.